Në shtëpin ton me astrologen Liza Gjika, do të flasim këtë herë për mistikën e numerologjisë. Si mundet shifrat të përcaktojnë fatin ton? Mirë se vjen Liza. Mirë se ju gjejmë, ja që e përcaktojnë. E përcaktojnë. Dhe ti e thua me bindje këtë gjë? Sigurisht që e the me bindje, numrat janë karakter. Kanë një karakter brenda vetvetes. Dhe ti vesh veshin, çdo person që ka një numër të caktuar apo një datë të caktuar, ecën mbas numrit të tij. Sigurisht që ne do ta kemi të vështirë vetë të zbërthejmë shifrat tona dhe të kuptojmë. Pa ndihmën e një personi që ka studiuar për numerologjinë dhe simbolikën e secilit numër. Atëre, gjatë kohës që do ta sqegojmë, njerëzit do ta kuptojnë dhe do t'i bëjmë vetë. Nuk është nevoja që të kenë prezent personin për shembull për t'ia zbërthyer këtë çështje. Fillojmë. Duke u nisur nga harmonia e numrave. Të gjithë numrat kanë një harmoni. Në kohët e lashta është gjetur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, një të botën. Tinglon bukur dhe shqiptojt bukur, apo thuhet bukur. Atër, na jemi në data. Datat kanë përcaktime. Jeta është ndërtuar me numra. Në këto orë, në ato orë, këto janë numra. Të gjitha janë numra. Rreth nesh janë numra. Do apo s'do. Fillojmë nga data e personit individ, për shumë, si ndatë dhe si përcaktohet, dhe qëfar karakteri ka kë njeri. Unë që kam studuar për numrin, për shumë, e daloj personin që në momentin e parë, në qarë date është, po. Qarë date ka lindur, qarë date është, e di karakterin e tia. Sa i forë, sa kokë njeshur është, sa i butë është, sa tolerant është, të më thanë, numrat mi apin mua për të treguar me kë kam të bëj, me cilin individ kam të bëj. Dhe kjo përcaktohet nga dita e lindjes? Dita e lindjes. E para? E para është dita e lindjes, i quhet numri i shpirtit. Po. Duke mbledhur të gjitha me datën e lindjes, me muajin dhe me vitin, shikojmë të ardhmen, njeriu ndryshon në të ardhmen. Dhe si e gjejmë ne numrin ton? Sepse jo të gjithë kemi lindur nga data 1 deri në datën 9. Pra, pikërisht. Në qoftë se i mbledhim. Pra, un kam lindur në datën 25. 25 dyshin dhe 5-ën. Dhe e bëjmë 7. Po. Qa më tregon numri 7? Më tregon 1. E nisim qëfar tregon numri 1? Jo, unë po e nisë të 7-a me qëse jemi konkrete. Ska si gjë, e lëmë një amë pasaj 7-ën. Dakor. E nisim të 7-a me qëse jemi. 7-a është një numër mistik në vetë vetën e vetë. Përfaqëson ajrin. Po. Në më tonë, ajri shikon prek shdo gjë. Është numër i udhëtimeve. I përqenjë të udhëtojnë. Nuk mund të rindot të izoluar. Plasin në vetë vete. Tregon një person energjik. Me karakterin e tia, tregon energjik, por nuk të tregon të vërtetar shumë gjëra, mban në vetë vete. Kjo është punë e ti dhe kjo është një anë shumë e mirë e një individi, se sa një numër tjetër për shumë që i zbërthen të tëra, mbaroj interesi dhe doli skarto. E nisim nga numri 1? Njëshim. Tani, unë mora si referencë numrin tëndë duke unisur që të bëja balancë edhe muajin edhe vitin. Tani, duke unisur nga numri 1, tregon një person kokë fort, kokë ngjeshur, kreativ, këmgulls. Udheqës ndoshta? Udheqës, shumë udheqës, shumë udheqës. Zakonisht numri 1, me numri 9, që janë ngjitur, që vinë në cikli, kanë konkurencë. 9 është numri i rehatit, po i kap kështu në këto forma, duke menduar që jam numri i fundit, gjërat i bëhen më kollaj, të tjerët punojnë për numri 9, dhe thot jam unë, njështë i thot jam unë që jeti, këtu kemi konkurenca. Në qovë se dy individ për shumë dhe është një njëshë dhe një nënë, nuk shkojnë bukur, nuk kanë përputje të një. S'kanë absolutisht harmoni. Në më thënë, numrat duhet jenë bukur. Marim një qift tani. Në qovë se një qift është në datën 1, qëfar do loj muaj që t'jetë, do të bukur si do t'jenë në harmoni. Po atëre marim të numri parë. Numri parë 1 dhe personi ka lindu në datën 2, apo 20, apo 11. Se ky quhet, ose 10-a njëshi, prapësh 1-10-a. Këta persona shkojnë shumë bukur. E gjim gjuan. 1-10-a është 1, nuk është 2? Jo, është 2. Është 2. Është 2-11-a. Është 2-shi, ka si të 2-shi poshtë, 20-a. Të 2-shi. Këta janë harmonik me njëri tjetërin. Kanë trazira, sepse 0-a fletë më vete. Bëndë gjiro bosh. Personat që kanë 0, në hapin e parë, në numrin e shpirtit, të datë lindjes tyre, bëndë gjiro bosh, bëndë gabime njëra mbas tjetërës. Dhe në qëse një, e ndrejq vetën, e kap situatën, e bëri këtë gabim, bënd të njëti nga bim në formë tjetër në kod tjetër. Po e njëta gjë, do me thënë, janë njërës që shkelin bi gabimet e tyre, sepse është zeru ajo që i nga të ronë. Pra bëhet fjalë për të lindurit nga data 1 deri në data 9 të gjdo muaj.
që kanë okay. zeron për para. Që kanë zeron për para. Jo që kanë zeron, zeron brapa, se futim të 20, se kanë lindë 20. Ah, dhe zeron brapa, kanë, gjithashtu. Po pra, e kupton që kanë lindë datën 20, kanë lindë datën 30. E kupton këto janë, më thënë, nga të resat e zeros. Kanë zero për para, zero për para. Ose pas, okay. janë njërës në qësa i ka lindur, atëre, qësa ka lindë datën një, për shumë, një i par i rërët, edhe tjetëri, dy, treti, apo, një, dy, në më thënë, lindja e një partneri është në datën një dhe e tjetëri të është në datën dy, këta i gjëngjuhën, kanë në harmoni. Dyshi, a i është kokëfort, shumë kokëfort, po dyshi është tolerant, është shumë tolerant, njështë i drejtojt nga djeli dhe dyshi i drejtojt nga hëna, si numër, po është te për tolerant, është më energjik se njështë i. Tregon më energjik, përse ndodhë që që në tregon më energjik? Se janë dy njësha në fund të fundit. Që bëjnë, e kupton, janë më të fuqishëm. Dhe gjithë një, numri një, ndihet inferior para dyshit. Zakonisht. Se janë më shumë i fuqishëm. Pa mbarësisht që ju tregoni për karakteristika shumë të forta, lideri? Pa mbarësisht, është kokëfort. Pikrisht është kokëfort. është kokëfort. Ngulkëm, më në katra zira. Në të njëtën kohë, dyshi është më tolerant, më shkathët, më zgjuar, dhe blen nga njëshi. Dhe më thënë, kuj do telat njëshi? E kuptoni, i përshtatet, është një numër i përshtatshëm. Pavarësisht që mund të jetë shumë nervoz. Numri 3? Numri 3 tregon që është Jupiterit. Është numër që sjell ekonominë, është një njerëz me shumë fat. Hapat e para të rinisë tyre, të vegjëlisë çka janë këto, kalojnë peripecira të jashtëzakonshme në shoqëri, në familje, në shtet, rrotat. Ka shumë gjëra, domethënë trondice. Pastaj ndërtohet me gabimet e veta. Është një numër që ndërtohet me gabimet e veta, se vjen në mënyrë të barabartë. E kupton? E njëta gjë. Treshi të sjell lekun. Pra mëson nga gabimet. Mëson nga gabimet. Është i vetmi numër që mëson nga gabimet e veta. I vetmi numër që mëson nga gabimet e veta. Kjo është një anë shumë pozitive për të. Është një numër shumë nervoz, mjaft energjik, shumë i zoti, shumë për shoqërinë. Domethënë, tregon karakter. Është karakter. Sa thot numri e marr vesh për shkakun që ky person bën shumë. Hapet, është një libër i lexueshëm, nuk di të mbaj sekrete, absolutisht. Ikon. Futemi te katra. Po. Katra është një element shtëpiak, familjar, shumë i mbyllur, shumë i izoluar. Shumë i izoluar. Nuk zbërthehet kollaj. Bën me shoqërin, jashtë masë mbas shoqërisë, e kupton? Po prapë është i heshtur, është i heshtur. Është i heshtur. Këta janë elementa që vojnë një cikë se janë dhe këta kokë shqope. Ti themi, lapse. Janë kokë në jeshur. Janë kokë fort, janë shumë kokë fort. Si elementa, e kupton? Moshën e re kanë te për të vështire dhe këta. Po këta janë elementa që mund të bëhen edhe lider. Arrin qëllimet e tyre, janë shumë të fort dhe shumë të guximshëm. Po vunë në mendje diçka, e arrin, janë shumë të fort. Iku, flasim të pesa. Pesa është një numër që sjell para shumë. Shumë para, shumë i hapur në shoqëri, me shumë shok, asnjë shok element do me thënë këta ketë për vete. I ka të tërë shok, të tërë miq. Dhe është numër suksesi. Dhe atë thash për shumë për Luanët këtë vit, ka qenë një numër shumë i mirë, shumë i përshtatshëm. Sepse është te pesta? Te pesa si radhë, si radhë. I ka ngacmuar të gjithë. E zodiakut. Bravo, i ka ngacmuar që të gjithë në një qik numri, do më thënë, si vit, por persona që kanë lindur në 5, persona që kanë lindur në 14, persona që kanë lindur në... 23? 23. Do më thënë, këta i ka ngacmuar më tepër. E kupton, kanë pasur suksese më tepër. Mes këtyre kemi dhe në harmoni të tjera, se numrat në vetë vete kanë edhe aleat, kanë dhe shok, kanë dhe mikë me këshkon. Shumë pesa shkon shumë bukur me nëntën. Këta dy mund t'jenë shumë shok të mirë, mund t'jenë burgrua që shkojnë në mënyrë perfekte, e gjenë gjunë e përbashkët, kanë një shkorje të përjetëshme. Këta dhe dy. Futemi të gjashta. Gjashta është numër diplomat. Në që se ke një grindje, mos marveshje, ku ta di unë, di që është një regulator shumë i mirë, gjashta. Është një numër shumë i bukur, është një numër mjaft i përshtatshëm, në një grup shoqëror është bukur të kesh një gjasht, sepse ka harmoni, po. Ka shumë harmoni. Di të luaj telat në mënyrë të përsosur. Futemi të shtata si thamë që është element që mbanë mistik po. Brënda vetes, nuk ndjenë shumë siguri, ndjenë siguri vetëm në vetë vetën e vetë, jo në shoqëri, ndjetë pak i tërhequr në shoqëri, po. Se mbanë sekrete, kurse në vetë vetën ndjetë fortunë. Ndjetë shumë mirë, ndjetë rahat. Te teta. Teta. Kemi një tetë që janë dy kriko, janë lëvizse. Ky është një numër shumë punëtor, shumë lëvizës. Nuk qëndron asë një sekund. Është një numër që mbledh informacione. Informacione tektike këta janë mirë që të punojnë detektiv në gazetari.
në këto IT, që janë këto, janë elementa. E kupton se këta mbledhin informacione. Nuk është edhe e këtë bredësh mes informacionit, i vjen informacioni vetë. Se janë dy kriko, gjithë një janë në lëvizje. Teta është numër shumë i fuqishëm, është numër shumë i fort, dhe përfaqësohet edhe toka, planeti tokë. Kemi nëntën, si që tham, po, kemi nëntën, si që tham, është një numër e hapti, është një numër bollëku, është një numër shumë i bukur, punojnë të tjerët për të, atë punë e di universi, kështu që ata që janë nënta, të flenë gjumë. Sepse? Dhe ecin shumë, janë inteligenta të shëndeta, duke ndarë inteligencën e këtyre, fusim 4, fusim 3, fusim 2, fusim 1, 1. E këpëton, janë te për inteligenta, shumë kërkusa, pasaj lidet me elementat të tjerë. Si që thamë, kemi datën e lindjes, kemi muajin, kemi dhe vitin. Të gjitha këto bashkë, si shkojnë këto me harmoni me vetën e vetë? Se mund të dalë një numër për shumë 7 në fillim, edhe mund të dalë 3 mbrapa, si numër. Po. Po, janë disharmonik me vetën e tyre, nuk e zgjedhin dot problemi me vetën e tyre. Mund të gjithë njerëzit ndajen në këto kategorira. Ka numrin 5 të parin për shumë, është numri shpirtit. Dhe numri fundit që del duke e mbledhur 5, 5, 10, 1, 9, 7, 8, 8, 7, 7, dhe del numri fundit. Po. Dhe numri fundit që se del 2 shifror, për shumë e mbledhim atë prap, dhe e nxjerrim 1 shifror. Në të njëtën ko, dalojmë tani, numri të ardhmes është ky. Njeriu ndryshon, femra ndryshon në 35 vjetët e veta, pavarësisht numrit, dhe mashkulli ndryshon në 45 vjetët e ti. Po si deri në 35 është i rëndësishëm numri im? Numri dhe shenja, numri dhe shenja, sigurisht. Qa ndryshon? Ndryshon, ndryshon njeri unë. Kush merë përparësi pas të 35-tave? Merë horoskopi, ose merë pjesa tjetër, ose pjesa tjetër, numri tjetër. Pra, ora e lindjes. Ora e lindjes, ora e lindjes. Pas të 35-tave të femrat. Të femrat, 25 vjetët e merë mashkulli. Në më dhëmë, kjo është ndarja diferenca që mund të bësh. Pastaj, në qëse do të me partnerin tënë, do t'jetë numri 6, në qëse do t'je 5, do t'jetë shumë mirë 6, ose kësi bje 15, që del 6, ose numri tjetë, ku qa del 6, 24, del 6, do t'jetë kë numër, më kuptonë që t'jetë në harmoni, t'jetë në harmoni me partnerin. Në qëse këta numra, përshëmë, kjo këtu, 5, partneri është 8, po t'jetë nëndash akoma më bukur, është 8, këto nuk kemi jetë gjatësi. Nuk ka jetë gjatësi qifti, ka përplasje, dzinje, edhe 5-5 vetë, tjetë me personin 5 vetë, i dyti, nuk ka përparësia, absolutisht, nuk do shkojnë shumë. Kë martes mund të vej 15 vjetë, me shkjelma. Informacioni që ne duhet të japim për posë mbledhjes e numrave dhe si dalim në konkluzionin për numrin tonë, është si të kuptojmë numrat që janë harmonik me njëri tjetëri. Sigurisht, ku shkojnë njëri mbas tjetërit, e spjegova që në fillim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kjo është harmonia që ti e të gjonë. Atërë, këtu jemi 5, kemi kapur një element, numrin 5, datë lindja jote për shumë. Po, harmonia. Harmonia, duhet jetë 6. Duhet jetë 6, ajo që vjen pas, kjo është harmoni. Sigurisht, 6. Kush vjen njëri bas tjetërit? Në që se nuk vjen 6, sa fi, do vi si që thash, 14, ajo 15. Po. Do vi 24, më kupton, do vi 6 të vetë. Në më dhe në kjo është harmonia, në të kundër të bëjnë dzinje. E ka një jetën shumë të vështirë me njëri tjetërin. Shumë të vështirë, është shumë e zorshme. Qëfar mund të kuptojmë tjetër për mes numerologjisë? Kuptojmë shumë gjëra, thash, karakterin e njëriut, jetën e marrëdhënje, në përmjet punës, si mund të punojmë, si kemi marrëdhënjet me partnerët që ne punojmë, është kjo shumë e rëndësishme. Për të zgjedhur datat, për të bërë një biznes, se s'bën do të zgjedhësh datat, do të zgjedhësh datën, do të zgjedhësh muajin, nuk mund të bësh një biznes, mund ngrit tash në mendje, të bëj një biznes tani në dhjetor. Si mund të bëhet në dhjetor? Në dhjetor do të rish brenda pranë zjarrit, ngrohtë. Mund të bëhet biznes në dhjetor? Absolutisht. Vetvetiu, briciapi në vetvete ka shkatërim, atë që vetë ndërton, atë e shkatron për një sekondë. Kështu që muaji dhjetor dhe gjysma e janarit që është pikërisht briciapi, është tepër e rrezikshme. Gjatë periudhës që nga mezi korrikut, që mbaron çfarë mund të bësh, edhe deri te periudha e shigjetarit që mbaron në 23, në 21 dhjetor, mund të bësh çdo gjë. E kupton? Pastaj ke një periudhë pushimi. Do fillosh në mars. Nuk e bën dot as në shkurt. Është shumë i vështirë si muaj. Edhe data detyrimisht këto janë. Sigurisht, përmes përveç muajve ne kemi shumë të rëndësishme dhe numrat edhe datat. Kemi edhe një përplasje tjetër. Nëse ne kemi përplasje të forta këtu, kemi xhingje se ndodh shpesh që njerëzit janë në të njëjtin numër. Po, kanë lindur? Po.
Në 4, tjetëri e ka 13. E kupton? Është sërish numri 4. Numër 4 është ai. Kanë gjithë një përplasje. Duhen shumë për të dashur, se janë me përbërje, se ka dhe njëshin ai që është 14. Apo 31-shi, e kupton në të kundërtën. Po, kundër, që gjithashtu, del 4. Është 4. Në më dhënë, ka përplasje të jashtë zakonshme, po është edhe ai njëshin që i zbut, i bën gjërat, ose kokëforcin, e ku të diun, ka luatje të ndaja. Në qovë se numrat e fundit dalin në harmoni, këta do e shtynë si do e shtynë, dhe pleqerin e kam bashkë dhe shumë bukur. Në më dhënë, do i qëlloj të zbutet mashkullit apo femrës në kohë të vona, me vones. Mm-hmm. Por që zbuten, e kupton bjen, mësojnë shumë nga njëri tjetri. Puna është që t'jenë në harmoni, në qovë se këto nuk janë në harmoni, nuk mund të shtyhet një mardhënje. Është shumë e vështirë. Numri është bazë për mua. Numri është bazë. I ndërtuar bazë. Dhe për këtë arsye në sot, i kushtuam kaq vëmendje numrit dhe numerologjisë. Liza, të falenderoj shumë, ishte vërtet një takim shumë argëtues edhe me gjithë kuriozitet e informacion. Shumë faleminderit, kisha shumë dëshirë ta jepja këtë çështë drejta, se më pëlqen shumë. Numrat janë shumë të bukur, me numra është ndërtuar jeta, duam apo nuk duam në të takim, në atë takim, këto janë numrat që na rrethojnë. Veç këtyre vërtitemi, apo vërtitën ata veç mes. E vërtete, për këtë arsye kanë kaq shumë mistik edhe përgjigje brenda secilit numër. Sigurisht. Faleminderit.